Konferenca e kryetarëve ka miratuar kërkesën e 19 deputetëve të opozitës për të zhvilluar mocion me debat në lidhje me çështjen e Charles McGonigal, ish zyrtari të lartë të FBI-s. Kreu i grupit parlamentar socialista Ulan Balla u shpreh se majoranca është e gatshme për zhvillimin e një mocioni me debat, që mund të zgjasë edhe 12 orë, ndërsa interpelanca që opozita kërkon me kryeministrin Rama, Balla tha se është e ezauruar. Kishte një kërkesë të disa deputetëve për zhvillimin e mocionit me debat, ku konferenca e kryetarëve ka marrë vendimin për zhvillimin e një mocioni me debat për çështjen McGonigal në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po e sollë kërkesën si duhet, natyrshëm edhe pa firmën e Berishës, kërkesa miratohet. Sa i takon kërkesës së 44 deputetëve demokrat për ngritjen e një komisioni hetimor, nuk u mor një vendim. Balla tha se kjo kërkesë do të shqyrtohet vetëm pasi të ndryshohet ligji për komisionet hetimore. Kërkesa sot nuk është marrë fare në shqyrtim, në thelbin e çështjes, por në respekt edhe të kërkuesve. Kemi kërkuar që kërkesa të vazhdojë që ndërrohej në konferencën e kryetarëve, që shqyrtimin e kërkesës ta bëj në momentin që kemi bërë këto ndryshime. Por kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Enkelejda Libeaj, i cilësoi këto vendime si përpjekje për të fshehur Edi Ramën nga të vërtetat. Pra, derisa të miratohet ky ligj, nëse do të miratohet, e shtyn miratimin e kërkesës për komision hetimor. E ky është asgjësim total i njërit prej instrumentave më të rëndësishëm që opozita ka, komisionet hetimore. E pra, është bërë një lojë e cila kërkon të nxjerrë në dritë pikërisht atë kryeministin Edi Ramën, janë bërë gardë të gjithë, si e si ta fshehin.